Autoritetet italiane kanë vënë pranga 4 shqiptarë se të akuzuar për kryerjen e të paktën 110 grabitjeve. Sipas policisë italiane, shqiptarët bënin kërdi në provincat e Venecias, Trevisos e Padovas. Lajmi u bë me dije nga mediat italiane, nga ku artikulli ka publikuar edhe emrat e shtetasve shqiptar. Të akuzuarit janë Shpotim Skëndiri 28 vjeç, Dilaver Veliu 26 vjeç, Elson Shera 33 vjeç dhe Erik Sithasimaj, i cili mbushi të 30-ta ditën e arrestimit. Këta shtetas u kapën në Basa. Referuar mediave italiane, ata punonin gjithmonë të katërt. Tre hynë në aksion në shtëpinë e zgjedhur për t'u grabitur, ndërsa i katërti qëndronte i gatshëm në makinë në mënyrë që largonte sa më shpejt nga vendi i ngjarjes. Detyra e tyre ishte të gjenin fillimisht vila në zonat e izoluara. Ata bënë një vrim në anën e dorezës së dritares anësore, duke përdorur një shpuese të vogël që nuk bënte zhurmë dhe kryente punën shumë shpejt. Mirë po, edhe pse futeshin fshehurazi në vilat të pasurve, këta hajdut hynën të parë matosur dhe dilën në heshtje nga vilat me duart e mbushura me para, bijuteri, florinje sende të shtrenjta. Shumë herë ata arrinë të bënin edhe 8 grabitje brenda një nate.